Vangjush Dako nuk do tjetë më drejtues politik I Durrësit. Drejtimin e këtij qarku do ta marrë përkohësisht kryeministri dhe kreu I Partisë Socialiste Edi Rama. Vendimi për zëvendësimin e Dakos është bërë me dije gjatë mbledhjes së zhvilluar në Elbasan, gjatë takimit të grupit të parlamentar të Partisë Socialiste, I cili zgjati rreth 90 minuta, dhe nga ku Rama ka përcaktuar detyrat e deputetëve në prag të zgjedhjeve të vitit 2021. Gjatë mbledhjes, është caktuar drejtues politik në Shkodër Ilir Beqaj, në Kukës Safet Gjici, ndërsa Lindita Nikola do të vazhdojë të kryesojë në Lezhë. Në Tiranë do të ketë tre drejtues, kryebashkiaku Erion Veliaj, Elisa Spiropali dhe Ervin Bushati, I cili do të jetë dhe kryetari. Kryesocialisti nuk e ka motivuar largimin e Vangjush Dakos nga drejtimi politik I qarkut të Durrësit, ndërsa më herët nuk ka hezituar të vlerësojë miqësinë me ish kryebashkiakun Dursak, edhe kur këtij të fundit ju refuzua viza familjarisht nga ambasada amerikane apo kur u publikuan përgjimet e dosjes 339. Për të jamëncimeve, kryeministri Edi Rama e ka larguar Vangjush Dakon si drejtues politik të Durrësit, duke marrë vetë timonin përkohësisht në qytetin bregdetar.